Le tash mos i spoil këto gjona, ka dhe, no. Një fun fact për të gjithë ata që se njohin Kaderin, po e them unë. Kaderi është e para që me ata që nuk ka në farë raporti shoqëror, emri atyre nuk është që ka në farë rëndësie, po e kujton, a din kalimti. Edhe shpesh qeshëm se u takova me Filanin. Nëse unë e kum pas emrin Shëndrit, edhe nuk im ka një rëndësishëm diçka për Kaderin, u takova me Shëndër Ravara, a din, ja, jo, që shumë ma kishe po? Se di, nuk e di. S'mundesh me di. S'di tash. Ma kish ndryshu një, dy, tri Emrin, shkronja po, i kish shek fix. ose shkëlqimin ma kish bo. Po, po ma kish sigurt. ndru. Me shkëlqimin. Edhe kur s'mina me ditë për kanë është tu na tregu diçka, se Asnjë. Pa i tregu taman sakt në Instagram i me kanë jam tregu. Ua, ama je shumë e mirë, je shumë funny. Nga çka e gjen motivimin kur të duket se asgjë s'po ecë? Unë mendoj që kam një rrethim shoqënor tepër mirë, edhe i kam kështu tepër për zemër, edhe kur jam keq kështu emocione ose ka ndodhur ndaj rast, ndaj sen, më japin tepër mbështetje dhe më japin tepër shumë fuqi. Normal edhe është edhe familja, po me familjen në herë çdo sen s'mund është ti me fol, ma shumë i flet me shoqënin tone. Kështu që lëmë na për shoqëninë.